Të gjithë këta emra janë të pacientëve të cilët janë duke pritur në radhë për të operuar në kirurgjinë abdominale të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Por ndryshe nga këta, sipas Gani Bajraktarit nga Skënderaj, djali i tij nuk e mori trajtimin e durr nga mantelbardhët pasi që nuk e operuan. E kum pas në spital, dhe me thonë, tek të nëse e kum qumë në spital Amerikan, si më ka duf me pare me paku, kry nuk e kanë morë ndërë. Se me nëshin që janë shtë kësi pjesë të kjerëv, ku do kemi komandu për Shqipëries, e është marë për neve si shtetë. Duhet me pas pare në vërtet, edhe duhet me pas në gjafshëm, nëse nuk i në gjafshëm, ki me dekë që ty për para shkallëve. Gjafshëm si Ganiu, po më ndonë edhe Alid Ebrahimi nga Prishtina. Vetë që 3 vjetë që tu ju më kaun, e di vetë që atë më bje. Jënë këtë javë në tjetërën javë, jënë këtë qashtu burën e kam pe jurinë, që 3 mujë, në rrenë nuk henë. Pse si pas të e pëndohë kërë? Pse s'ki pare. Në pas pare më ju dhonë, më në herë të shti. Vetë i këna mësuën. Sa i përket akuzave të pacientve për rishvet nga mjekët, bordi i QKUK-s i inkurajon të gjitha ata që kanë faktet i denoncojnë në organet kompetente. Jemi të interesuar si menaxhment thjesht i luftojmë këto dukuri negative dhe dukurit negative nuk mund të luftohen dhe të menanuan në qofë se spërmenin emra. Për vonesa në operime, drejtori i kirurgjisë abdominale Rifat Bajrami jep disa arsye. Të na në kirurgji është me rëndësi që pajisja apo freskimi me aparatur të re që një 2-3 vite ka ngellë për shak të procedurat të tenderimit, ato nuk është punë e jona, ato e dinë ministeria që mirët me ato funizime, mirë për në kone funit ka ngellë. Në vynë, përdonim, janë ligashura quvë në aparatur të cilat në vynë shumë për shkurtimin e kohës të operacioneve, shkurtimin e dhonis terapis gjatë anestezionit, shkurtimin e dhonis të transfuzioneve se nalin dhe ndimojnë në nalin e gjakderdeve. Mungesa atyune është evidente, ko mas kohë, se në krasim me stafin tjetër, stafin anestezologëve ka qaluë gjatë ton kohës që është kryuë. Ndërsa antari i bordit të Qendrës Klinike Universitare, Shemsi Veseli, thotë se buxheti ndarë nga Ministria e Shëndetësisë është shumë i vogël për nevojat e kësaj qendre. Normalisht që kemi adresuar, bile dhe janë edhe tash edhe adresimet e fundit që kemi ardhë në situatë, jashtë zakonisht të alarmante, shqetësuese në munges të mjetëve materiale që ata nuk i kanë udhëhecë procedurat e prokurimit, dhe në anën tjetër përgjigja, do më thonë, vjen nga njerë nga dashme, apo dhe furnizime me mjetë materiale. Me problemet e klinikave të QKUK-s janë të njoftuar edhe në Ministrinë e Shëndetësisë. Thonë se nevojat e QKUK-s dhe 7 spitaleve të përgjithshme në Kosovë janë në vlerë prej 27 milion euro. Ky koncept dokumenti që QKUK-s është shqyrtuar nga Ministria e Shëndetësisë, e cila e ka përcjellë në Këshillin Nacional për Investimet të Qeverisë së Kosovës, ku është miratuar gjithashtu. Në hapat e ardhshëm i mbetet qeverisë së re që të aranzhoj format më të përshtatshme të financimit të këtij projekti përmes kredive apo formave të tjera, që të ndihmojë QKUK-n dhe spitalet e përgjithshme të kenë pajisje më të reja dhe të rrisin nivelin e cilësisë së shërbimeve shëndetësore.